Çfarë rrezikojmë nga TikToku? A ça rrezikojmë? Shumë negativ si prind që jam, edhe mësuese. TikToku nuk është as pak edukues. Un bile dëgjova edhe në lajme që ajo gruaja kishte vrarë veten. Thon këto janë rrjete sociale që nuk i ndihmojnë kryesisht rinjt. Dhe si prind reagoj. Më thon TikToku urgjentisht duhet merren masa për t'u kufizuar në përdorim. Çfarë s'ngjojmë nga TikToku? Po prishën njerëz, familje, për djena thanë një grue, se bep të këto ku është bërë që ka pihelëm. Shkatrimin e familjes, hasëmrin, gjitha, qa pret për asgjet, i kënë të këto. Te e breziri shumë, te fmit, e kam fjallë kur të në breziri. Sepse ata edhe nuk kuptojnë, po edhe kontroli i prindërve ndaj tyre është shumë i dobë. Qfa rezikojmë nga TikToku? Nga TikToku të thënë të drejtën se ndjek fare, po që ka filluar, ka degraduar pak. Po pse disa persona e përdorin rrjetet sociale për të bullizuar? Mendësia personave, vetëm kaq mund të them, pjesa tjetër pasaj është. Si mund të mbrohen të rinjtë dhe fëmijët nga aplikacionet si TikToku? Thjesht mund të edukohen pak më shumë duke filluar që nga baza, mendoj. Pjesa tjetër është çështje morale të njerëzve. Vetë shkeq ka nga përdorimi me shumici, me pa kontroli mjeteve elektronike, celulari, tabletit, çfarë do lloj që kanë kalamajt në dorë. Kështu që është e pakontrollueme, nuk ka asgjë edukative. Kështu që normal është çdo gjë të jetë me kontroll dhe monitoruar nga prindërit. Nuk e përdorun. Po mirë, nuk është përdoret se ja bullizohen. Si ti mbrojnë fëmijët tani nga këto? Po mos e lejmë të përdorin TikTokun fëmijët e vegjël sidomos. Si mund t'i mbrojmë fëmijët tanë nga aplikacionet si TikToku? S'kemi, se fëmijët i kemi mësu me telefon dhe s'kemi nga ti mbrojmë. Si ti apim telefonin, kështu që fëmija nërmale që dhe ti apim. Po pse i apim telefonin atëherë? Po prindis duhet i apim, po ki TikToku duhet hiqit fare.